e cila ndodhet në Strasburg për të mësuar më shumë detaje rreth pra edhe projekt rezolutës që do të mbaj dhe fjalimin e tij pra në asamblen parlamentare të Këshillit të Evropës kryeministri Edi Rama. Atëherë Daniela, përshëndetje. Në çfarë ore pritet të mbahet fjala e kryeministrit shqiptar dhe nga kush shoqërohet kreu i ekzekutivit në Strasburg sot? Në rritje të përshëndes, në fakt në orën 15:30 minuta, kryeministri Edi Rama do të mbajë fjalën e tij përpara anëtarëve të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës lidhur me rezolutën e miratuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, ku i kërkon Këshillit të Evropës që të ndryshojë qëndrimin lidhur me raportin e Dikmartit, një raport i cili në fakt flet për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit në Kosovë nga ish drejtuesit e atëhershëm të UÇK-s. Në fakt, ditën e sotme, kur ministri Edi Rama është i shoqëruar nga ministri e shtetit për marrëdhënien me parlamentin Elisa Spiropali, kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla, por edhe nga deputetët të cilët janë pjesë e asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës, që janë Etilda Gjone, Klotilda Bushka, por edhe deputetja demokrate Jurita Tabaku, e cila në fakt ndodhet prej disa ditësh në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës për të zhvilluar pra punimet lidhur edhe me sesionin e radhës. E ashtu sikur se e theksova pak më herët, kryeministri Edi Rama do t'i drejtojë fjalën e tij lidhur me rezolutën, pasi sipas rezolutës të miratuar në mënyrë unanime edhe nga Parlamenti i Shqipërisë në Korrik, raporti i Dikmartit pas 10 vitesh mbetet i pa pra verifikuar, pra nuk janë raportet apo akuzat e hedhura në raportin e Dikmartit, nuk janë vërtetuar për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit dhe trafikim të qenieve njerëzore, siç përshkruhet në atë raport. Për afro 40 minuta do të jetë fjala e kryeministrit Edi Rama, ndërsa për rreth 20 minuta të tjera zoti Rama do të pres pyetje nga ana e antarëve të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Është një ditë e rëndësishme në fakt kjo qoftë për Shqipërinë, por edhe për mbështetjen në farë mënyre që Shqipëria jep Kosovës, duke patur parasysh që mbi bazë të këtij raporti janë ndërtuar edhe akt akuzat lidhur me ish udhëheqësit e UÇK-s që sot mbahen në Hagë. Madje tregon edhe një lloj unanimiteti të vendit ton lidhur me qëndrimet për Kosovën, pasi duhet theksuar se kjo rezolut, pra është miratuar edhe pse ka patur, ka qenë nismë e socialistëve, ka qenë në fakt e miratuar në Kuvendin e Shqipërisë me 125 vota pro, pra flet për një lloj uniteti mes deputetëve të Shqipërisë lidhur me këtë rezolut që ditën e sotme do të prezantohet nga kryeministri Edi Rama pikërisht në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, pasi në fakt është dërguar dhe ka njohur, po themi, Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës me këtë rezolut që në muajin gusht, pra siç kishte premtuar edhe kryeministri Edi Rama. Ndërkohë, çfarë pritet ndoshta më vonë, Daniela, pas kësaj projekti rezolute, do të jetë asambleja parlamentare që do të vendos, pra do të marrë një vendim për ta rrëzuar apo jo këtë raport të Dikmartit? Në fakt, ditën e sotme, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës nuk do të ketë një vendimarrje nëse do të miratojë rezolutën e paraqitur nga ana e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, të prezantuar përgjatë ditës së sotme nga kryeministri Rama. Do të ketë hapa të tjera, të cilat më pas do të diskutohen dhe më pas do të vendoset nëse do të kalojë kjo rezolut për të miratuar ose jo, ose për të rrëzuar. Pra do të ketë hapa të tjera ditën e sotme, do të vetëm prezantimi nga ana e kryeministrit Edi Rama, ndërsa për miratimin ose rrëzimin të saj do duhet të presim, pasi do duhet të kalojë në etapat që shqyrtohen në fakte dhe edhe të gjitha rezolutat në Këshillin Evropës. Daniela, si është interesimi mediatik atje për mbulimin e gjithë kësaj që pritet të ndodhë në syrin tënd? Ti je pranishme, ka një interes nga ana e gazetarëve, nga shtetet të tjera, si pritet?
Në fakt, ka një interes të lartë që nga media shqiptare, që nga mediat e huaja, duke patur parasysh që kjo është një rezolut që ka të bëj pikërisht me letimi mbështetjen që Shqipëria jep Kosovës. Në këtë aspekt, sigurisht që ka një vëmendje të shtuar edhe nga ana e mediave ndërkombëtare, por edhe nga mediat shqiptare. Megjithatë, duhet patur parasysh që gjithsesi Asambleja e Parlamentare e Këshillit të Europës vjen prej disa ditësh punimet në kuadër të sesionit parlamentar, e për këtë arsye sigurisht që ka një vëmendje edhe për çështjet e tjera, duke patur parasysh që gjendemi në një situatë të konfliktit global për shkak të agresionit rus mbi Ukrainën, e për këtë arsye punimet e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës në fakt kanë përgjet këtyre ditëve vëmendjen mediatike të gjithë botës. Mirë, Daniela, të falenderoj, do të kemi lidhje të tjera me ju për zhvillimet e rëndësishme që do të vinë nga Strasburgu. Ju do të ndiqni jo vetëm në transmetimet tona të Drejt për Drejta Live, por dhe gjatë edicioneve tona informative. Faleminderit, Daniela. Shkojmë shkurtimisht në publicitet, kthehemi pas pak sërish live.